Jemi së bashku në transmetim të drejt për drejt, do të flasim tani për një informacion të minutave të fundit, në fakt ka të tjera detaje në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur pikërisht në mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës, ku një 41 vjeçar ka mbetur i vrarë pas një atentati, viktima është Laert Keka. Lidhem tani me kolegun Enrik Mehmeti. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje, jam pikërisht në vendin e ngjarjes, siç e shikoni, pas krave të mi duken edhe shenjat të plumbave që kanë kapur në mur, po ashtu edhe përsa i përket vëndit të ngjarjes, a i është i rrethuar me biznese dhe me kamera sigurie. I shikojmë edhe në pamje cilat, si që shikoni, këto janë dy biznese të cilat kanë mbritur që kanë ardhur që pronarët e tyre që në orët e vona të mbrëmjes së djeshme për të sjell kamerat e sigurisë, pikërisht në këtë vënd, këtu ka qenë edhe viktima. Si që shikoni, ka ende shënja, po ashtu mund të them që ka shënjat edhe të dëgjakut, po ashtu edhe të shënjat të plumbave të cilët kanë prekur në mur. Vetë viktima ndërko ka pasur, mund të them, qëndrimi ka qënë për rreth disa orë në morgun e qytetit të Vlorës, i cili pikërisht të paktën mjeku ligjor Vlora ka pasur një ankesë nga ana e familjarëve, të cilët janë shprehur se e ka kërkuar deri në orët e para të mëngjesit të sotëm, pra tërheqjen e trupit është tërhequr vetëm në orët e mëngjesit të sotëm. Për sa i përket situatës në vendngjarje, siç e shikoni, tashmë nuk ka, mëngjesin e sotëm kanë mbritur disa efektiv policie që kanë mbledhur përsëri kamera të tjera dhe janë pjekur që të marrin dëshmitar. Një deklarat paktën nga të dhënat para prake që unë kam, dyshohet dhe pohetohet për automjetin, se mund ky automjet Audi A6 mund të jetë përdorur në zonën e Veriut disa kohë më parë në një tjetër ngjarje, që në atë ngjarje nuk u gjet automjet i djegur dhe pohetohet qofse mund të jetë i njëjti automjet. Dhe për këtë arsye janë rimar në pyetje dhe persona që kanë qenë të përfshirë në atë ngjarje kohë më parë. Enrik, qëndrojmë pak këtu të lutem, duke qënë se ti pëthuaj që makina e cila është gjetur e djegur pretendohet se mund të jeti njëti automjet që është përdorur për një vrasje tjetër kohë më parë në veri të vëndit. Atëherë kemi të bëjmë me një vrasje edhe me vrasjes me pages? Në atëherë, në herën e fundit nuk ka përfunduar në vrasje ngjarja, ka qënë vetëm një atentat. Kanë qenë dy persona që kanë udhëtuar në një automjet dhe janë goditur, por kanë arritur që të shfëtojnë pasi automjeti ka dalë nga rruga. Ndërsa për sa i përket ngjarjes së djeshme, mendohet që pikërisht mund të jenë vrasës me pagesë, janë atentatorë të cilët kanë përdorur, mund të them, edhe ndoshta dhe silenciator në armën e tyre, pasi ata që kanë dëgjuar krismat kanë qenë vetëm brenda një zone të kufizuar, që ka do të thotë që për të ngjarje mund të ketë pasur një investim të madh, duke nisur që nga arma e cila ka qenë me silenciator dhe deri te personat që kanë qenë profesionist në realizimin e ngjarjes. Pasi kanë goditur, po e tregoj edhe një dinamikën në afërsi të bibliotekës qytetit, e kanë goditur motorin me makinë. Motori ka rënë, drejtuesi i saj, pra viktima, është munduar që të largohet, ka ecur në këmbë dhe me kokoren që kishte ende në kokë, ka hedhur atë dhe ka vijuar rrugën për rreth, nga vendi që është goditur, për rreth 80 metra, dhe më pas pikërisht në këtë vend, po e tregoj edhe një herë, ai ka ndruar jetë. Dhe autori, pse them për anën profesionale të autorit ose autove, sepse të dyja, mund të them, të dy personat, mendohet që ndoshta kanë qenë dy ose tre, si autor të kësaj ngjarje, por njëri prej tyre ka qenë që ka goditur, mbasi kanë realizuar goditjen e parë, kanë
dal nga automjeti kanë vijuar lëvizjen edhe pak metra dhe më pas pasagjeri ka dal përsëri me armë nga automjeti dhe i ka dhënë disa goditje fatale. Sipas edhe burimeve nga ana mjekësisë ligjore, trupat në plumat në trupin e tij kanë qenë të shumë, madje ato që janë dhënë për të siguruar janë dhënë pikërisht në kokë. Që do të thotë që kemi të bëjmë me një atentat të mirë organizuar me profesionistë që jo si në ngjarjet e tjera që janë larguar nga vendi i ngjarjes dhe kanë arritur që të shpëtojnë objektivat e tyre, por në rastin konkret bëhet fjalë për profesionist që të mirë fillë. Enrik, që kjo vrasje absolutisht ka qenë e mirë menduar, kjo duket sepse sipas fjalëve që ti the, aty ka kamera të shumta të sigurie, të cilat edhe këto nuk i kanë dalur atentatorët në mënyrë që të bënin këtë vrasje, po a ka persona të shoqëruar dhe sa është numri i tyre, ka dyshime se cilët mund të jenë? Deri tani numri të shoqëruarve ka shkuar në 10. Domethënë ka disa, madje ka njerëz që janë më në pyetje, janë persona në rrethin miqësor, por kanë nisur edhe shoqërime të personave që kanë qenë të përfshirë në një ngjarje të rëndë vite më përpara, për të cilën dhe viktima ka bërë 10 vite burg, një grabitje e cila përfundoi me viktim në atë kohë, ndërkohë në atë rast ka qenë vetë viktima që ka marrë përsipër të gjithë fajin, pavarësisht se sipas burimeve dhe sipas njerëzve që kanë qenë atë kohë edhe në njohuri me këtë ngjarje të rëndë, ka patur edhe persona të tjerë, kanë qenë një grup njerëzish të organizuar që kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje për të realizuar të grabitje, por edhe grabitje të tjera, dhe për sa i përket kësaj ngjarje me pasoj viktim, në atë kohë të gjithë ngjarjen përsipër e ka marrë viktima 41 vjeçari pikërisht Keka. Pra viktima është një personazh i njohur për drejtësinë, Enrik. Po, sepse ka realizuar, siç thash, ka bër 10 vite burg. Ka qenë për 10 vite në burg. Dhe të paktën për pjesën përpara se të ishte në burg, njifej dhe njifeshin të gjithë si shoqëri që ishin mund të them problematike, ndërsa më pas paktën sipas viteve të fundit ka qenë njifej si një njeri i qetë, njifej si një njeri që nuk ka shkaktuar probleme, paktën për sa i përket policisë, madje mbrëmjen e kaluar për shkak të ndryshimit të mbiemrit na Keka në Lekaj, nuk po arrinin dot edhe ta identifikonin, duke mos gjetur asnjë të dhënë në lidhje me precedentet e tij. Por më pas, mbasi kemi identifikuar mbiemrin e ndryshuar, kemi zbuluar që pikërisht bëj fjalë për 41 vjeçarin me mbiemër Keka, që ka qenë për vite me radhë në burg, ka qenë në burg në vende të ndryshme, dhe pista kryesore është ajo e akmarrjes, është pistë, një tjetër pistë e konflikteve brenda në burg, ose dhe një pistë tjetër për përfshirje të si bashkautor ose ndoshta autor në ngjarje të tjera të viteve të fundit, për të cilët policia nuk ka dhënë ende asnjë të dhënë në lidhje me këto ngjarje që mund të jenë të përfshira, por që pista kryesore ngjelet ajo e hakmarrjes. Enrik, edhe një pyetje të fundit përpara se ta shkëpusim të lidhje të drejtë për drejtë. Kjo zonë ku ka ndodhur vrasja është një zonë e frekuentuar, e mbipopulluar, është në qendër të Vlorës? Kjo zonë është një ny kyçe e qytetit të Vlorës. Kjo është një pikë që kalojnë automjete në të gjitha anët. Shikoni dhe qarkullimin e tyre nga njëra anë dhe nga anët e tjera ka një qarkullueshmëri të lëvizjes së automjeteve. Është një pikë, mund të them, pikë takimi për sa i përket lëvizjes së automjeteve, një kryqëzim që të jetë i njohur në qytetin e Vlorës. Këtu edhe kohë më parë ka pasur ngjarje që të cilat janë shënuar dhe të paktën sipas burimeve të policisë, mendohet që pikërisht edhe në vazhdimësi mund të montohen edhe kamera të tjera sigurie vetë për faktin që zgjidhet kjo zonë për shpeshherë për ngjarje të ndryshme, si edhe mbrëmjen e kaluar, sepse është një pikë me shumë rrugdalje për autorët. Nëse
mund të ketë, për shembull, efektiv. Po, mund të largohen lehtësisht pasi bëjnë atentatin. Po, domethënë mund të ketë efektiv.